Fitness Kango Novi Fear, sporti magjik për një trup perfekt. Kushdo që dëshiron një trup të tonifikuar dhe shëndet të mirë, praktikon sportin magjik të Kangos. Ky sport tashmë është i njohur në mbar botë. Me këpucët Kango arrin kërcime ritmike, ku rregullohen ndjeshëm rrahjet e zemrës, humbje në peshë, shkatërrimi i celulitit, si edhe ka efekte pozitive mbi sistemin limfatik. Krijon një trup të bukur e të tonifikuar dhe mbi të gjitha ju sjell lumturinë me harmonizimin e muzikës. Fitness Kango Novi Fear, palestra moderne, mjedise të bollshme e mjetet të tjera në shërbim të veprimtarisë suaj atletike. Fitness Kango Novi Fear, një sport për një jetë shëndetshme.